Fshati Koretin i komunës së Kamenicës e ka një karakteristikë që e dallon plotësisht nga fshatrat e tjera. Në këtë zonë pitoreske janë të përqendruar kultivuesit më të mëdhenj të fidanëve. Pothuajse nuk ka mbisëri e cila nuk merret me këtë profesion, i cili për shumicën e tyre është i vetmi burim i jetesës. Shumë çka kishte filluar me familjen dervishit e Koretinit, ku vërhet një shtrirje më gjerë familjare e kultivimit të fidanëve dhe një vazhdimësi prej brezi në brez. Që në hyrje të Koretinit është fidanishtja Olti. Koha e mirë, temperaturat tani krijojnë kushtet mira për ata që meren me fidanet, me fidanishtet. A është pregadit fidanishtja Olti për këtë sezon? Fidanishtja Olti është bërë gati për sezonën e pranverës për mbjelljen e bimëve dekorative. Tashti është sezona e bimëve dekorative për të mbjellur se kena pas deri tashti lagështina, tashti është mirë, temperaturat e mira janë për të mbjellur pishat. Ju sigurisht jeni pregadit, jeni furnizu me të gjithë ato që kërkohen për këtë sezon. Po, tashti jemi me gjitha drojt dekorativ që je kemi, jemi të gatshëm për gjitha bimë, jemi të furnizum me gjitha llojet e drojve. Po, çmimet si janë? Çmimet janë të vëleqme, në Koretin janë çmimet e vëleqme. Ju disa i krijoni ose prodhoni vetë, disa importoni, po çka krejt për shembull aktualisht keni këtu? Këto kena drojt tona, kemi edhe gjitha llojet e pishav tona, në shumicë të lejlanit, ato i importojmë për jashtit. Vite me radhë, fidanishtet ballafaqohen edhe me importet të ndryshme të cilat nuk janë sigurta, janë treguesi të dëmshme për primi shfrytëzu, për primi mbjell. Ju keni kontrollin e fidaneve? Në gjitha kontrollat e fidaneve kena, me analiza, jena qatifikum, për Ministrisë Bujqësies, jena të licencum, dhe ka që kanë, që s'janë të licencum, në për trege, në për rrugë, në jena me garancion i kena gjitha llojet e bimëve. E vazhdojmë qëndrimin të lulisht e Olti dhe do të bisedojmë tani për disa nga ato që shiten këtu dhe mënyrën se si mund të mbilen dhe si të ruen ato. Qka kemi këtu afer, për shembull? Kemi këtë lojnë e cedrës dhe kjo e ka për një vjet që zë me pletë vetin, nuk këtë zonë me qitë plej tjetër, se e ka për një vjet plejnë original të vetin, për një vjet. Kjo për mund mbjellën, do të më qelën vrima 1 meter thellësien. Edhe vetëm me hekët prej tasit, ujitët edhe nuk ka nevoj për gjatë tjetër. Po ma vonë, si duhet të trajtohet me koha, duhet të plenoset, qëfar kohë, si duhet të ruhet? Ma vonë, duhet të plenohet me 3 herë në vetë me ple artificial. Edhe të ujitët, gjatë temperaturës të madhe, spakin njërë njaftë. Po kjo tjetra? Kjo është e njëjta është, një vjetë edhe kjo e ka plejnë e vetë, që një vjetë nuk gudzon me të qitë plejë vetëm ujë. Ki që tjera loje që do të me havrimen, me u qitë plejë, me u jitën, me stërpikën, të gjitha janë si pas nevojës që i lypin bimë. Po, Fuat, ka shumë adhurus të këtyre bimëve, ose pemve dekorativ, druve dekorativ, e që kanë nevojë edhe për
ndosin rregullimin e kopshteve oboreve. A bëni ju atë? Ne i bëjmë të gjitha kopshtet i bëjmë me bari, me pisha, me gjithë çka që ka nevojë, na i bëjmë krejta. Mundni me po edhe këto që është bërë bari e të gjitha këtë. Emrush Dervishi në fidanishtin e ti ka afro 400 lloje të fidanve, të drunjve e të bimove. 40 vjet në këtë profesion. Tash temperaturat veç janë ngritë. Tash është koha për mbjelljen e këtyre drojve dekorativ. Pak është vonum, shkaku i shiu, deri tash s'kena mujtë. Tash veç koha është bashkë për mbjelljen e këtyre. Po, sigurisht, edhe jeni furnizuar me ato që ka këtë nevojë të kemi gjitha llojet, dikon rreth 400 lloje ekzistojnë, do të nuk ka lloj që smunden me gjertë. Kuptohet çka i bën klimën tonë. Gjitha kemi me druj, me gjitha llojet e pisha. Diçka vet, diçka importoni? Diçka vet edhe importojnë për Italijës, që 4 vite veç importoj për Italijës, edhe kom eksportu vitin e kalum për Zvicër. Jo sasi të maja, mirë po, kom pas njën 5-6 eksporte. Po, kontrolohet këj import? Po, kejt kontrolohet, ndogon kontrolohet, së mund me hipa kontrol. Kanë certifikatet po, fitosanitare? Po, gjitha ato, gjitha kërkohet. Së mund dhe pa certifikat me importu. Po, si janë çmimet? Po, çmimet janë të kapshme tash. Kuptohet për Italisë vinë çmime matë nata, po janë loje shka nuk egzistojnë të në. Për shembol? Për shembol, ki do droj shembol Crimson Kingi, trumat mirë nuk egziston. Kuptohet, është i shtrejta mu, ja vlenë me pas në bërë, në parkë. Ka dhe loje tjera, kem futinjen, o shumë druj mirë, gjethë mbajs, nuk i bja gjethë e as dimrit. Kemi brele, Normandianën, kemi Kostarianën, shka janë matë kërkushmit. Edhe shumë, shumë loje tjera. Ja pra, shikues të nderuar, vazhdojmë edhe për disa çaste që ndrimen në lulishtën parku, dhe do të shfrytëzojmë rastin që me zotin Dervishin të mësojmë disa këshilla për një lloj të cilë ne do të veqoj për të prezentuar. Cili loj është këtë, qka është këtë? Loj e Lejlandit, është shumë pishë e mirë, kryesisht përdoret për muri gjallë. Loj ma e mirë nuk ka, për momentin, mbushet shumë shpejt rritet, edhe mbushet për muri gjallë, shumë preferohet. Po, disa këshilla praktike për ata që mendojnë ta blenë këtë, ta mbjellin. E si duhet mbjellur, kujdesur për të? Mbjellet dikun 70 deri 1 metr. Distancë, duhet më kërësi çdo vit, për mu bo ma i shpesht, mu mbjell muri. Po, mirë mbajtja, kujdesi çka kërkon? Kujdesi, ujitje, jo edhe shumë me ujitë, dikush sa ma shumë ujitë që të arritja, për ndryshe edhe në tonë. Ja kalë rojen edhe prishtë. Sa herë në javë, për shemë? Një herë në javë, po mujit mirë, mjafton. Po, plehnim, ushqimi? Plehnim kuptohet, do të edhe plehnë me qitë. Po, kryesore, loj matë mirë, për momentin, për muri gjallë, nuk egziston. Tani, të shpizujmë rastin të episodim edhe për një segment tjetër që lidhet me veprimtarin që e keni, dekorimin e oboreve, pregaditjen e kështu me radhë. Sa ka interesim për këtë? Ka interesim shumë, shumica thirin, do në me punu kopshtin, do thotë me sistem të ujit, me bari, me pisha, me këtë. Kemi fillu edhe me bo dhe parqe me disa pjesë, me guri, kopshti gurit, shka shumë të ju kërku tash, edhe pëdel shumë bukur pëdel. Të gjitha këto i bani ju? Gjitha këto na i bojnë. Tu fillu prej mbjellës e drejt e ujitja, sistemet ujitjeve? Barin, sistemin e ujitjes edhe ajo është automatik, nuk ka nevoj kur me programu, njerë e programu pranverë dhe të në verës, nuk e ka problem të ujitja.
Po mirë, ka probleme me këto se... Po qëre, ka probleme. Mishterit kanë ka kërkesat të ndryshme. Sigurisht, ka probleme. Dikush nuk e ujeti, sot nuk ka thapa, e pa uj nuk jetën. Po, ka kësi probleme, po s'kem që ka i vojnë. Sigurisht, ju i edhe i uzoni. I uzojmë kejtë, kejtë i uzojmë qyshve. Mirë, po, dikush munde, dikush nuk munde, tash, s'kem ju. Ju thatë se importoni nga jashtë me certifikata fitosanitare e kështu me radhë, po në tregu është për plotë edhe me lojët ndryshme të cilat nuk kanë do një siguri. Ja, ato vinë vazo, këto për Italijës kejtë komplet vinë vazume. Do thotë ajo është 100% e garantume, se në vazo. Po, e komplet me dhe mbilet kur dush, farë do ko. Verës a kur dush, e nuk... ka shans me dështu. Sa ju dikojnë në biznes, këto shqitjet jashtë? E, ato po në ndikojnë shumë. Shembol në treg, a i banë ka 2 avë, 3 avë në kamion, edhe i jep shmimin, veç me nëzirë dishka. Ajo a thuj se o tha krejt. Edhe vjen këtu, thot shtrejt. Tash qeter o ki malë, shanzirët i freskt, edhe mbile, qeter është aja shka banë në për treqë. Që aty është dalimi. Ka rase edhe pa certifikata. Mi po djegë një herë, e tona po vinë këtu po marën. Po keni bashkëpunim me shërbimet specializume që të vazhdimisht të informojnë të këshillojnë? Po, kemi bashkëpunim, vinë në vizitojnë, të Ministrisë Bujësisë, këti kemë ato. Analizat ja bojnë gjdo vetë, Institut PENS. Tëni, ajo kryesoria, ju keni qelë një biznes për mirëqenjen familjare, sa po arini ta materializoni këtë punë, se punë e tërë vitit e angazhimit të vazhdushëm? E tërë vitit nuk kemi pushim kërë as festa si që, as orarë, punë pime në gjezë dhe e rinë dromja. Mi për shka me bua, kemi zgjallë dhe e do të punë. Lëbërdia eksiston? Po, eksiston, po, kemi edhe dame, shumë kemi. Skënder Dervishi është njëri ndër 40 kultivuesit e regjistruar të fidanëve. Në qendrën e fidanëve, si biznes familjar, ai kultivon fidanë të llojeve të ndryshme. Miru me këtë prodhimtari prej vitit 72, ashtu, po sidomos mas luftës kemi nisë me të madhe, me u marrë me këtë. Familja Dervishi, familia, po thuj që të gjithë janë me fidanë? Gjithë me këto mirë, fshati Koretin është inim në teritorin e Kosovës për këtë veprimtari. Këtu ka qenë në fillim, në vitin 52, Ahmet Sinan Dervishi ka punuan, një kusheri i joni, ka punu këtu në Krivore, ku thirke në atë ku ajo firma, edhe ajo marë me qëtë veprimtari. Prej tina na e kemi trashigu, gjithë, edhe kajtë koretini, ajna kam suen me punuen. Muj me tanja ka pa hajrin? Shumë, na tina ja kemi pa hajrin shumë, edhe e falemderojmë se indjeri ka vdekë. E jemi pregatit tani për sezonin e fidan bjarjeve pranverore? Jemi pregatitën tash se dej tash koha nuk kaloni, jo shi, borë, sene, po tash kemi marë material, kemi tonin, kemi nëzirë prej Arav, kemi marë prej Shqipnijës, edhe prej Vojvodines kemi marë dishka, kështu që jemi të pregatitën për sezonin pranverore. A shë vështirë kjo bëbëntari, kërkon një angazhim tërë vitit? Qyre, angazhim duhet, angazhimi ma këto, se nuk o bashkëpun e letë kjo, por pa tjetër po duhet mu marrë me dishka dhe ka një farë levërdie, e ka një levërdit të mirë. Po, këto që merë nga jashtë, sa kontrolohen? Kontrolohen mirë në për dogana, kontrolohen mirë edhe në njërë të regullët, nuk ka dishka smundje sene këto jo në njërë të regullët kontrolohen për mes fitopatologut. Jep një këshilla për mishterit, si të mirë mbajnë, si të mbjelljen, i japë mi nga këshilla gjithve atyne që vinë vlerësve, ju japë mi këshilla qështë duhet mu majtë, qështë duhet mu mjellë, qështë duhet mu ujitë, se në gjithë ato na i këshillojmë ata. Na mjellëm, për shemull, edhe në perara tonë, gjitha i kemi, po do një senë, qka s'kemi, shkojmë marëm jashtë, se na kemë smarag, elvudi, strikta, kolumna, senë tjera, gjitha shka i prodhojmë këtu vetë, e tash i nxjerrëm prej arës, i bimi këtu edhe shkojnë më të tjetër. A e ndikmon dikush apo... Kemi punëtor, i kemi ka 3-4 punëtor. Po, të familjes? Edhe të familjes, po, jo, i kemi 2 djemët, reja, vetë, shoqja, gjithë mirë. Që dikme për cilë, ata të vazhdojnë? Po, sigur, nesra, unës jam, ata le të vazhdojnë. Edhe për disa qaste, do të qëndrojmë në qendrën e fidaneve, me Zotin Dervishin,
deshet të na prezentoni njërin prej fidaneve që keni këtu? Kë quhet smarag. Smarag, kë nxirret që të e morëm na, edhe e fusmin hormone, edhe e shtimin në loqë, në dhej. Kë tani ranjëzohet. Prej që ti ranjëzimit, kur lëshon ranjëzim mas një mujdite, tani nanë që të saksia shtimi edhe vendoset këtu. Ky do më thonë quhet smarag. Pastaj, si duhet vepruar me këtë? Pastaj, mas jo rritë këqeve që kam rrien, ky ta shkon mjelje, norë. Edhe thellësia shkon, ashtu ka 10 cm. Millet norë edhe ky në vitin e tretë shkon shqitje. E mërin në alësien 1,20 m, 1,30 m. Edhe shkon shqitje. Ashtë lehtë, apo vështirë të kultivohet? Kyre nuk kërkon kujdes të veçantë? Nuk tregon, nuk kërkon kujdes të veçantë dishka, por duhet me ujit, me mojt pak sinergjie, fladë më konë deri sa ti lëshon rojtë. Tani masane i s'kone vuj. Veç se duhet me ujitën shpesh. Shëndeti i fidanëve dhe materialit fidanor është një nga preokupimet e Inspektoratit Fitosanitar të Agjencisë për Ushqim dhe Veterinari të Kosovës. Zotri Delijaj, fillimisht çfarë mbikëqyrje bëhet këtij materiali fidanor, qoftë atij që prodhohet në vend apo qoftë edhe atij që importohet, sepse duhet patur kujdes sigurisht. Natyrisht se po, dhe gjithë kjo është përcaktuar në bazë të kritereve të bazës ligjore që kemi në disponim, do të thonë ligjit material fidanor, ozimit administrative që dalin nga ligji material fidanor, si dhe ligjit për mbrojtjen e bijve. Natyrisht se kontrola e material fidanor që prodhohet në Kosovë bëhet në bazë të ozimit administrativ për kriteret e përcaktimit të cilësisë dhe gjendjes shëndetësore të material fidanor, dhe kjo bëhet dy herë në vit. Herë në parë bëhet në stadin e periudhës kur fillon periudha vegetative, ndërsa kryerja e inspektimit të dytë bëhet dikon nga muaj shtator. Dhe në bazë dhënave dhe gjeturave gjatë inspektimit, atëherë hartohet proces verbal i inspektorit fitosanitar, i cili dëshmon cilësinë e materialit fidanor. Dhe vetëm ai material fidanor i cili ka rezultuar me gjendje të mirë shëndetësore dhe me një cilësi të mirë lejohet të tregtohet në treg. Po, sipas kontrollimeve, analizave që keni bërë, në çfarë gjendje janë këto materiale? Në bazë të analizave që janë bërë, cilat detyrimisht bën analizat për prodhimin vendor, do të thonë këto i nënshtrohen analizave, dhe në bazë të analizave rezulton se neve tani me prodhuesit tanë prodhojnë material fidanor i cili i përshtatet standardeve cilësisë dhe gjendjes shëndetësore. Ai material fidanor i cili nuk korrespondon me mbushjen e kërkesave sa i përket cilësisë dhe gjendjes shëndetësore, ai material i nënshtrohet azhësimit ose tërheqjes nga tregu, në këtë rast bëhet azhësimi. Çdo kompani ose çdo prodhues i materialit fidanor i cili gjatë inspektimit gjenden mos përmbushja e kriterëve shëndetësore dhe cilësisht materialit fidanor është i detyruar që në prani të inspektorit fitosanitar të bëj azgjësimin e materialit fidanor. Po, çfarë gjendje kemi në treg, sepse dim, kemi material që prodhohet në vend, që thashë që kryesisht kontrollohet, kemi material që po importohen me kontroll, mirë po, fatkesisht në treg kemi edhe materiale që nuk i nënshtrojnë kontrollit dhe shpesh herë vërehet se ato janë jo shëndetshëm. Natyrisht se duke pas parasysh që Kosova nuk është në gjendje me përmbush kërkesat e tërsishme të tregut vendor për material fidanor, posaçërisht pemëve dhe perimeve, atëherë ne detyrohemi që të bëjmë importin e material fidanor nga vende të ndryshme. Mirë po, edhe ky material që importohet i nënshtrohet procedurave të rrepta të inspektimit kufitar, dhe ky material nuk lejohet me hyrë brenda nëse nuk i përmbush kriteret e cilësisë dhe gjendjes shëndetësore të paraqitur me bazën ligjore në disponim. Sa i përket asaj që thatë se në tregun vendor haset ndonjëherë natyrisht se kur haset nuk më me tha që gjendja është 100% e mirë ashtu siç duhet, por me duke u bazuar në kontrollat e inspektorëve fitosanitarë, të cilët bazohen në bazë të planit të dërsimit të rrezikut, pastaj planit vjetor
e tjerë ne kur hasim në material fidanor i cili nuk i përmbush kriteret për me dalë në treg, atëherë ne ndërmarrim masa fitosanitare, si qenë masat azërsimit të këti material fidanor, që naturisht mendoj që edhe ju gjatë emisionit tjera ose vitit tjera këni pa që kemi ndërmarrë një varg masash të tila, dhe më thonë kemi bërë azërsimin e gjithë ati material fidanor i cili nuk i përmbush kriteret fitosanitare për me dalë në treg. A keni mjaft kapacitete që të përcjellni në këto, sepse sigurisht ka edhe kufizime. Duke pas parasysh, muj me tha që sa i përket material fidanor, ne i kemi dhënë prioritet të lartë, për arsysh se nga qasja në material fidanor të certifikuar dhe të shëndetshëm varet edhe suksesi i mëtejshëm i prodhuesve dhe rritjeve të bimve, atëherë ne në këtë çështje jemi fokusuar më tepër dhe kështu mund të them se kemi qasje 100% në kontrollin e materialit fidanor i cili prodhohet në vend, por edhe materialit që importohet nga shtete tjera. Vitin e kaluar keni pas disa aksione mjaft suksesshme, janë në anjës azhësuar mjaft materiale fidanore. Kemi pas ato në bazë gjetëra që kemi gjetë, dhe më thonë gjdo material fidanor i cili nuk ka korespondu me një gjendë shëndetësore ashtu si që kërkohet me bazën ligjore, ne i kemi ndërmarë masat fitosanitare të nevojshme për largimin e material fidanor nga tregu. Në këtë rast e kemi bërë azhësimin e ti dhe kjo është bërë në mënyrë mediale. Ndërsa ne po vazhdojmë edhe me ritëm të njëjtë dhe në këtë vit ne kemi pas disa azhësime, por sa i përket numrit azhësime si vjet ka qenë numri më i vogël, për arsye se është rritë vendisimi edhe i subjektiv që merë me prodhimin e materialit fidanor, por edhe të interesurve për blerin e materialit fidanor, për arsye se tani me ata janë të vedishëm se ku duhet pasur qasje, dhe më thonë, në blerin e materialit fidanor. Një projekt i financuar nga Bashkimi Evropian, i pari i këtij lloji në Kosovë, pritet të ndihmojë në forcimin e shërbimeve fitosanitare. Linda Bucena është nga Shërbimi Shtetëror i Letonisë për mbrojtjen e bimëve, ajo është edhe këshilltare e projektit Binjakëzimi i Bashkimit Evropian. We are implementing this project in Kosovo. Këtë projekt jemi duke e zbatuar në Kosovë me financimin e Bashkimit Evropian në lartësi prej 2 milion euro dhe ka të bëj me parafrimin e legjislacionit fitosanitar të Kosovës me atët e Bashkimit Evropian duke e përfshirë sektoret e mbrojtjes së bimeve në fazën e parë të antarësimit. Me këtë duam të ndihmojmë ekspertët që të zbatojnë standardet më të larta në këtë sferë. Ky projekt do të vazhdoj drejt në fund të vitit 2019. Për këtë kemi edhe grupet punuese të Ministrisë së Bujqësisë, Agjencisë së Ushqimit dhe Veterinarisë, si dhe zyrtare të Institutit Bujqësor të PES. Grupet punojnë në legjislacion dhe ambientimin e ligjeve ekzistuese, hartojnë listat e organizmave karantinor të dëmshme. Kjo është e rëndësishme sidomos për parandalimin e përhapjes së materialeve të dëmshme në vend. Në fazën e parë të projektit jemi duke bërë vlerësimin e situatës për të përcaktuar edhe nevojat e Kosovës me qëllim të realizimit të synimeve të përbashkëta. Binjakëzimi është instrument i Bashkimit Evropian për bashkëpunim institucional ndërmjet administratave publike të shteteve anëtare të Bashkimit Evropian dhe shteteve përfituese apo partnere. Këto projekte bashkojnë ekspertizën e sektorit publik të shteteve të Bashkimit Evropian me vendet përfituese me qëllim të arritjes rezultateve të detyrueshme dhe konkrete nëpërmjet aktiviteteve të përbashkëta.